falënderuar e di që e keni nxet. Edhe ne e kemi nxet. Edhe do ta bëjmë edhe më nxet për shkak se kam dy mysafir që her gatuin, her zgatuin, her din, her zdin. Mirë, po atë që din, janë profesionet e tyre originale, praktikisht ne sot në studio. Kemi një valtar dhe një koreograf fantastik dhe një këngëtar të ri i cili është dëshmuar për zërin dhe për interpretimin e tij. Cilët janë ata? Do t'i shohim nominimet. Juk, hajte se... Si ma e re, une nominoj kolegun tem, Florent Abroshin, fitu si Voice of Albania 3. Florent e ne kom po aves t'u knu, po du me po njerë që shoshtë në kuzhin, në shta e gjenë edhe naj qik, t'u gatu, t'u Florentin, Florent Abroshin. Okej, okay, edhe une s'po iki prej Gjakovës. Gjakov të dët. Po, të dët. Kështu që po nominoj një artist shumë të madh Gjakovës, i cili, s'po di, unë e shumë e vogël, po ndoket vetja, kur po mendoj që sa ko është ai në skenë, edhe që është duket hala i ri, edhe shumë me ambicje, jeton Vorfin, jeton hajt pak hin edhe ti, në kuzhinë të shohim se Bleta ka mundësi në herë me shiju specialitetet tuja, ajo. Edhe miqtë të nderuar e pot, që dy këngëtare nominuan një këngëtar dhe një të themi koreograf, valtar, por edhe profesionin original e ka mjek, jeton Vorfin. Ty his ta di që e ki profesionin original? Shumicën e kohës jenë përkëthys. Po përkëthen mërdjali duhet me bëj dore mërdiqyshse. Me kongë që i kënon kësur, kënon talavasur, kënon në përdorsma. Kështë që edhe jetonim në përdorsma, ty besh shkon me këty, atje se këtë njerëz vetë. A o që ashtu jeton? Sigurisht. Kështu që duhet me ju përmbajt edhe profesioneve originale jeton. Ka thonë, Ylka, hajtë ta shohim atë din në isen edhe Bleta, a hanë prej durve tuja he që hanë? Mësë pari, nuk e di ka i ka ardhë ideja Ylkes, në mdungë si klet më kështu, se unë e din që nuk di me gatu. Kështu që faleminderit, që më qitë pa e kësaj sfide. Saj përket, jo, në fakt, unë e gjela nuk bëj. Por sëndviqa bën? Sëndviqa bëj, salatat i kom dorës. Po, jam pak edhe lukë vashketa. Po, vo di me përgjit, di dhe me zi. Ani shumë mirë. Edhe vo të përgjit, a i bën 3-4 loje, a 5? Po, në sy edhe kështu... Po, qashtu. Omlet. Në sy edhe omlet, qashtu bol. Okay. Për ndryshe, folë ti se unë nuk noqa që ta qesë për porsën. Jo, shumë lezet për mjetë, shumë për mjetës burrave për forset, hajde po. Ideja për me bo dishka specialitet, më ka qitë ciklet madhë, dhe momentin e fundit, pronë kër ma lupen urgent receptin, unë e keshën punë kujtësarë, këtë motrat e emergjensit dhe dhajnë kontributin, shka me bo dishka ma fjeshtë dhe ma fjeshtë. Do me thonë, reqeta është e motrave të emergjensës në Gjakovë. Shumë që guja, dhe në kërgjo, se unë jam këto. Edhe qatë kanë thonë motrat e emergjensës? E ki të letë, nëse ki dërët, i prejnë kështu, i bënë ashtu, thash mirë. Por, për ime nuk e kam problem. I po, qysh, delë për fundimi nuk e di. A e përsa e qesim, di qysh? I kemi gjitha këto melmesa, adhe që se shia mungon, ja bojnë... Jo, nuk, në gjasi e kemi ishin, i kitë perimet e mira, nuk delë keq. Edhe adhe në qka, a bënë, a ndrojmë reqitën? Ska problem. Krejt ato që i kanë thonë që i kemi përdorë, po i majmë, por... Unë i veç e ndrova pak, për njësë. A, e ndrove ti pak? Po, se jashtove që të di. E që të jashtove, unë e pash. Okej, mirë, shumë bukur. Por shumë se gjitha i kemi këto, qysh mi kanë rëndit, ashtu që në kanë këto, dhe se që... Që janë i fikë që to... Nisë, jatë, me qëka janë njësë mas pari? Karotën, karotën, ja, tash lema, vi vetëm për camën, tash. A po? Nëse më pëtë shumë se nuk di, me polë, unë jam ma shumë ishtë dhe vjellë për i dhërëm. Valtarët e tu ti i thu, hapi i parë duhet me qenë që kë. Cili është hapi i parë? Karota, do me thonë. Okej. Më konë gatimi aqë i letë sa valzimi, shë abo kuzhinjarë, punese. Kuku mira, unë në këmë studio. A petë pas ta më tjërësit vetë. Kuku, e ti, e vladë?
A din me gatu, ani, o ka matë që o ka do me thonë? Kej qatoj si i përmendi e thoni, di edhe unë mi bo me disa variacionet vogla, duke shtuar edhe su gjukin, normal, se nuk shumë. Ani, o lu, e sa mund ata ti mi maru? Lutën, mi maru plus mi hongër është specialitet. Po, o, nice. Ka dy për me njëzë. Ti, the, kom me pregadit chicken teriyaki, kusht ta kam su recetën? Chicken teriyaki, kove të fundit kom eksperimentu pak e me shi e kështu orientale, nëse mu i me thonë, të lindjes. Mjaltën, qëfar loje e kja, veç mjaltë? Vendore, vendore kemi, është i fushës të i kjate. I fushës, okej, livadet, mirë. Livadet, për këllë. Për ndryshe, punon si për këthyjes, për shkak se muzikën që... E bojmë. E bënë. Është pak problematike me nërë. Po, me fitu parëve. Me mbjetu. Fiton pak, po, kem diqka, kem, del, diqka. Adin që ka thon, ajo, nona e njonit i ka thon, a bre, që shjeni me i dore, valla, dhe i sot i qilët goja dhe vlodit, ta miri kem. Se adin djolin kantor, kështu, po edhe këtina që shtu dhe i sot i qilët, bile për gjep të vitin. Gradualisht, jemi të shku drejt dasmave, po mirë. Po mirë. Gradualisht. Po pelyp. Nuk ka ndryshe, nuk shkon ndryshe. Pelyp tregu. Për ndryshe, dalë ndryshe. Ne shkojmë me recetën e cekës. Veç, para si me shku me recetën e cekës. Shumë diqka, kom qef. Që kjo duhet mu shenu. Qa që shtu, kom qef. Qa është e vlad. Edhe këqë qa po të thomë, ta shë e ki qitë sefte që të veçën. Mësju që këqë, nda që mu martu mirë. E vërtet. Nda që me doshtë gruja. Nda që me doshtë edhe ma shumë nona e motra. Ta o që ashtu? Ju kanë rejtë shansat, sot që se gatur një. Se kështu i gjeshëm koke e Vladimir i familjes mirë ujtë mrena e keni. Edhe për pasja është loqë. Ta është misja, qëka keme bomi? Me specin mas pojë miksi është tjetë shumë. Qe, zë, mërtika. Rruju, mësu... Mësu mu prej, e vërte. Po, mësu lëndo, se... Ska nevoj, po. Që kuj qëtë këto tim të që i thati? Do me thonë specin? Po, migi specin, shpargull, pakës qip. Pakës qip, edhe tjetër? Edhe karot, po, edhe pakës karot. Edhe karot, oke, shumë. Akullore, dimoni dhe gjethe naneje. Një ndër akulloret më të mira, sepse përpos që është e pëtot, ka dhe shijet të thartë dhe gjethet e nanës i apin një freski dhe aromë tjarë zakonshme. Pra, për këtë akullore, nevojiten 400-500 ml, varsish sa përgaditni, ajk e ëmbël. Ajka tundet me dy-tri lukë, me që është ajka e ambël, me dy lukë, sheqer të pluhur. Ajka nuk tundet gjerë në fund, du tjetë pak me e butë, se sa për tosta, për shembul, kur tundet, dhe e risa të bëhet kështu e qëndrushme. Do të thot, vetëm edhe pak tundet dhe është mjaftushëm e trash për tja shtu artikujt e tjerë. Kësaj mase i shtohet dëngoj dy limonave i kulluar dhe disa gjethe naneje. Dy lukë të mira, gjethe naneje, të cilat bluhen në blender së bashku. Gjethet e nanes, mentës dhe livori, limoni, bluhen në blender, edhe pse kjo është kaluar në rende. Njërë po bluhen të gjitha. Kjo përsihet. Nëse duham që akulloriat me në gjyra shtu gjelbërt,
Atëherë ja qesim. Një majk dhike ose luge në gjyrë të gjelbërt. Kjo është në gjyrë për pasta. Mirë po, nuk është të thonë të qitet. Unët edhe pate. Unët edhe pate, sepse gjethët e nanës janë të gjelbërta, edhe ato japin pak në gjyrë, jo shumë. Përcihet. Këtu janë 300 ml ajk gatimi, që përdorën zakonisht edhe për pjata të njelëta. Kjo përcihet mirë. Në të përcihet edhe njëherë me mikser. Dhe kjo është e tëra për akullore me limon dhe gjethe naneje. Kjo tani vendoset në enë, zakonisht në enë të cekta. Bashkësisht nga sasia, sa do të përgatitni, edhe pse mbyllur mirë me kapak, kjo mund të qëndroj edhe një muaj. Mirë po, në qovë se kështu përgatitet në sasi më të vogël, atëherë kuptohet, vendoset në enë më të vogël. Rafshohet dhe futet në fryz për 4-5 orë, që të ngrihet tamam mirë. Mirë po, nëse duam të njëjtës mas, t'i shtojmë dredhja mali ose mjedra, atëherë. Mjedra, sidomos, blohen me pak sheqer dhe kullohen mirë dhe mund t'i shtohen. E pastaj të servohet akullore gjyngjyshe. Sepse këto, kur kombinohen këto ngjyra dhe shije, por edhe aromë e mentës, limonit dhe mjedrës, është diçka me vërtet shumë një desert i mirë dhe shumë freskus. Akulloria, si që dihet, duhet të qëndroj spakut 5-6 orë, 7 orë, madje edhe tër natën në frigoriter, në friz. E pastaj qërbehet. Me që ne kuptohet këtu, nuk mund të presim atë gjatë. Identike është kjo e cila është përgatit më herët, kur edhe i kam përgatit këto pjata me lullet kopshtit tim, e që zakonisht akulloren shpesher e shërbej në këto. Kurse kjo është zbukuru me rrush serezi dhe me mjedra e limon. Që akulloria që ndroj në ambient kështu edhe të nxehtë, si që është tash, më gjatë, këto enë, misuri akulli, nuk lejojnë që ajo të shkrihet, por ma gjatë rrinë e freskët. Edhe është ma e bukur për sy. Kjo akullore me limon dhe gjethe naneje dalon nga jo që përgadita këtu, betëm nga se asaj i qita shumë pak në gjyrë që ta bëj në gjyrën kështu më të gjelbërt, përse këta jo. Kështu. Dhe kjo me një gjepe.
Kjo është akulloria me limon dhe me gjethe naneje. Kurse këtu, unë do të shërbej këtë akullore me mjedra. Si për mund t'i hedhëm disa mjedra dhe një gjethe, gjithsisht lule të mentës. Meq kjo është akulloria, recetën e së cilës edhe sot e përgatita, kurse kjo është opcionale. Nëse keni dëshirë, mund t'i shtoni pem, nëse jo, jo, normal. Mirë po, kjo është ajo të cilën edhe dua ta provoj. Shumë e mirë, me të vërtetë e mirë, edhe preskuese shumë. Kam më përgjit me meshi, kom bërë pak ma trasha për më smihu për mbajtjen. Me ngjyra kam shumë dëshirë me punu. Shumë mirë. Kështu që këto e kemi edhe si dekor për fundin. Okay. Ta është i qept e përgatitim. Shumë mirë, karota që nga ambël shumë e mirë. E që janë? E bunë e komplet se zgjera veç mesin. Sa? Sa? Dy karota. Dy karota. Shumë mirë. Me spetë shumë për sasisë. Tre speca. Këto që është kemi prej? Këto prej hall, si kur trangojt. Edhe mas një riska të holla. Musak është në këmë vëllesh. Po? Duhet të spaku si musak më duk. Mirë. Okej. Pak u preva veç. U preva? Po, më potezin e parë. Oh, mirë. A më nama të shë kishtin? Doktoro vetë, vetë dhe të amenagjën, ndërsa ne këto momente shkojmë me një këngë nga Ana. Hold me close, sway me more.
Sway with me. All the dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill, it's only you know how. Si na qishtu, që s'na mon kërkoshit, këtë rast na mojti jetoni, mu shemi thërym, se s'kena qishtojshin kondukcion. Kondukcion. Kondukcion, s'kena kondicion, për ndryshe jetoni asë miti, vle, dhe cilë ke kështu, si me kona si propeleri, i thash, jetonit kolla e kime ato qikat e reja që i kanë, ka 27 kila me krevet, hajtë se lëmun mëshë. Nu e problem, e nu e di për ty, veç unë se po është problem. Po, kur je profesionisht, qishtu se ki problem? Për ndryshe, me të komplimentu se shumë mirë për cele. O, ta haloqket. Hajtë fol, hala, qysh qyshte? Qysh për cela mirë, shumë mirë për këtëj, halo, halo, halo. E letë, që kjo është shumë me rëndësi, e letë. Që ajo, nuk ka rëndësi pesha, po ka rëndësi qysh. E, një detalj. Florentia është shumë adhuru si vazhimi të salsa. Në Amerikë, salserat më të fort janë ata me mbi pesh. Mbi 90 kilo. Kështu që nuk kanë si absolut pesha, sa kanë si... Ka ty dikon jam. Rajt a pak vishnej, se së është me anësi. Si me anësi o ti mundi mirë edhe mundi letë. Provimin tonë e dhe, kështu që... A mu i me marrë pjesë në... Grupin tëmë? Në kësejmë vazhdimisht, e hërështë në për naja. Në për naja po, veç, a muj me marrë pjesë në atë grupin tëmë, me posti një grup me antarë me mbi pesh. U, edhe ma mi, u shërritë shpresat edhe shumë tjerve, se kanë hekë dorë për valzimi. Po, gjinojë, o më të hekë një dorë, se edhe valzimi është një loj aktiviteti si shpirtror, ashtu edhe fizik, unë e kom qef shumë me valzu, edhe gjithë kom qef me valzu me jetoni se jetoni, edhe ti mëson hapat, edhe ta bën qaq të letë valzimin sa që ti duke është si flutur e nuk je, je bilasi, adin ato pedente, e, ato pulla që pedente, e, qa ashtu, mirë po, në këto raste, këtë jetë në ka shku të imësu njërst, kështu që kam e pak. Në këto raste, bashkë, këtë që e tha jetoni, që krejt jeta i ka shku të imësu njërst, unë preferoj që ta shojmë një pjesë të nxjerur nga një dokumentar që Radio Televizioni 21 e ka pas gjiruar në vitin 1999 pikrisht me jetonin. Kujtohet? Gërmadha, dishka. Gërmadha.
Quam jetën Vorfi, jam i lindë në Gjakov. Shkollimi në mesën këm kry në Gjakov, ndërso studimet universitarë për mjekësi në Universitetin e Kroacisë. Universitetin e Kroacisë njëjt kam djekë edhe kurset e baletit, vazhdimeve moderne, kështu që kam kry edhe shkollën për koreografi. Në tetor të vitit 95, pasi më kthyer nga studimet, kam hapur shkollën e vazhdimit modern. Kjo ka qenë ideja ime personale që ta përfilloj një jetë të re në një periudhë mjaft të vështirë. Megjithëse çdo gjë në atë periudhë ka qenë një aktivitet i tillë, ka qenë ndalum, e ne kemi punuar në kushte mjaft të vështira dhe në kushte ilegale. Mirë po situata, si që dini, filloj një ko pas kohë, çdo gjë të ndryshonte, gjithçka bëhej edhe më vështirë, derisa kulminacioni arritet, pastaj pasi futëm në vitin 99, kur filloja lufta edhe në për qytete, një periudhë e cila si për gjithë Kosovën edhe për qytetin e Gjakovës ka qenë një tragjedi e vërtet. Tragjedi e cila do të rritemi edhe sot do që të jetojmë, do të kemi gjithmonë edhe do të abartim me veti kujtime. Përshëndet të gjithve nga restorani i diçka pozihet. Për sot do të bëjmë një koc, do më thonë pesht me ven rozé. Për këtë specialitet në vynë një koc, 250 ml ven rozé, ora, bazilok, edhe puter për troshin e sosin të fond. Pasi që fërtira është nxe, shkojmë me pjekin e peshkut. Peshku t'i bëjnë dikun 10-12 minuta më pjek. Në anën tjetër e marim tiganin tjetër për pregatitjen e sosit. Së pare e nxejmë, jo edhe atë shumë, pak vaj liri, për afërsisht dikun 50 gram ora. Kur të skuqe pak oret, ja qesim edhe venën. Se e vindikun 7-8 minuta mu pregati sosi venës, ja ullim flakën pak. Ja shtojmë pak bërzilok. Edhe një lukë poter, sa për trashi. Sosë e zhgati, ta se presim vetëm peshkun. Edhe peshko shgati, ta shkojmë me servim. Pare qesim peshkon. Pasaj hudhim sosin për mi. Edhe limon normal. Kjo shgati. Thank you.
qofë mirë. Floren, tash, në vaj qet i qet këtu, a? Perimet e kemi njerë. Ok, këtu ki një spec, karot, gjysëm speci, gjysëm karoti, një shpargull, edhe gjysëm qepe të kuqe nëse zgjatë këto. Ok, atë në gjyra, pa sa që ashtu shlirë, po. Masi unë... Këto për gohën. Po, po, po. Për gohën pak pasta i shtohen në orizin cilë dhe të zjet, cilë dhe tjetë. Ok, vërtet orizin kemi ashtu këtu, që ashtu në feci. Po, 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 po. Orizin dhe tjetë anash pulis. Po, ok, shumë mirë. Unë e ti heki, këto tash e vlad, hajtë zemër, që atje ku të shkën ty mas miri. Po. Gitarën e ki marë? Po, gitarën e ki marë. Që ashtu, bravo. Mora verse do martove, erda të them të trashe gove, por unë po vi, si një psa, i jetës të ndë tani. Jo, jo, s'ka martë, të të shqetësoj, por unë ka mardhu, të të them të trashë kohesh. Jo, jo, s'ka mardhu, të të shqetësoj, por unë ka mardhu, të të them të trashë kohesh. Më qënë ke veshur, moj me të barda, dhe krabë kam me tjetëri loze kërce. E unë i mjeri, rinën një qoshe, rivajtoj e qaj për ne. E unë të edha në mes të dasmës, e ta dhurova një karaj fin, e ta dhe ndosa në mes të flokë. Pasho ty si për kujti. Në mes të vellos, kur të shikoj, këngën e ndaj, qënë ke veshur, moj me të barda, me krabë kram me tjetrin loze kurce. E unë i mjeri, rinën një qoshe, rivajtoj e qaj për me. E unë të edha në mes të dasmës, e ta dhurova një kara i fir, e ta vendosa në mes të flokëve. Pasho ty si për kujtim, dhe ta vendosa në mes të flokëve. Pasho ty si për kujtim. Faleminderit zonës që më zëvendësoj të kjetoni. Jeton, a e pa që ishë ma letë zemë? Po. Po, ma letë po me vazhdo në pash. Po, nëjse. A, nëjse, ja. Po, në për qëtë, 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 nëjse, që ashtu e tha, nëjse, tha. Por, që kjo është garant ma pështirë se sa me vazhdo që ishë vazhdo në ti. Pasht, pasht. Për ty, për ty, po, për dikon që atje që i marën mirë me hongër, tyve shumë shtire komi qitë një tre hopa, se adin gjysa në përdosht ma këtejnë si me dy komë të majta. A i ki po? Dhe me thonë në qofë se gatuj mirë. Ti në qofë se gatuj mirë. Komplimenti madha, është komplet. Që bje dhe me balzu. Po edhe me gatu mirë, edhe që kjo mirë. Po të shkon, a i ki qitë në i parë mëllmesin? Jo, i halonja, së qëtë të kuqja mishë. Halon, dhe kanë mësu motrat e emergjensës jetonin. Këndejti... Mua, kë kurse më kam suç, kjo është e keqja. E ki qitë perimet... Kemi orizin, po.
Tu, sa the, një gjys karote, një gjys speci, po, një gjys qepe, një shpargull. Një shpargull, po. I ke fërgu pak. Po, edhe me shtu orizin edhe po, ja ke shtu orizin edhe ujin, edhe kjo tash vlen në veti, edhe po. Bot, tamam risotto. Edhe i kishe qit djekës në të gjova pak. Ok, shpesi. Se unë s'kesh kesh atje të jetoni, okay, okay. Më than që kishe qit pak djekës. Qatë që kishin pak mundësisht? Se duhet, duhet mi re pakes, pakes se? Duhet mi re. Qashtu shkuj kja aty, nuk e dip se. Ose mujmë edhe milion kështu, po... Prej copat vugla, qyre. Ok. Prej copat vugla, okay. Edhe është shumë najs bëhët. S'ka nevoj mi re, ma se gjuna, ne. Se gjuna, mi se dhe ka muzie, ka mu e shtu e gjuna i, edhe mu re. Qa jetë më në to, kur gjo heq? Për nërishë të të ashe në... Shumë shpejt del klipi. Halo, se kemi njës, po gjitha përgatitjet jenë në to. Në to? Po, do në thonë, ja kanë njës krejt e kemi gjithë vendin. Konga është kry, është masterizu, kongën e ka shkryu Florent Boshnjaku, tekstin e kam shkryu une. A dhe më thë, te Florenti konga, po. Te Florenti teksti, po. Për qka ka të bëjë teksti? Po si zakonisht, si gati çdo kongë ime. Me dashni. Për dashni, po. Po, naj vujtje, naj përvujtje. Jo, jo bash vujtje, është momenti, dhe më thonë, kur të mungon, po jo për kesh, dhe më thonë, në të e lyp ato, që ato është pojnë. A, ti e të e lyp. Hajtë kalzoma tia, tekstin pak? Pojnë të okështu, kena mi lidhë edhe me klip, edhe teksti fillon qysh prej mëngjesit, edhe deri në mbrëmje vonë, kur të ndita shkon të e lyp atë gocën. Edhe, ajë, qysh, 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 Djelin shosh dhe më njës në sytë tu, që është tuk e, rezaton qdo pjesë të trupit tim, zemën ti me si qdo herë prek, dhe vazhdo në të ndjek. Që është të diqka? Dhe vazhdoj unë të të ndjek. Që është të diqka? Po së kam kujtohet bashkë ta mund se kumë shku ma moti, ka një 6-7 mujë që kumë shku. Kongëve të mija po, kumë të ndu edhe njerë me a shku një qikës, po zdia ka përduar, ose së kumë posë kontakt mo. Edhe thuj se di mo, thuj zdia a di me shkru për qika, se zdi me vujtë si qikat. E vërtet, po di me vujtë si mashqit. A jero ndash një najherë zamër? Po mdoket po, po mdoket po. A po doket a je i sigurt? A ki vujt naj sen? Naj hera naj? Po, po. Po mujshe me shkru, hajt. Po normal. Po mujshe me shkru tekste personave që i vujt, se ata që zvujt njët, i thëm badi hova e kini. Qa ki që i thasht i këtu? Okej, bi bërt kush, po? Kryp, pak të mërit mi dhëmë. Po? Shia orientale, qa pas dhe shia dhe gjinxër pak blun. Po, kemi. Për mja hek pakirën e mishet. Kemi, kemi, okay. Vesh tashoj. Okay. Karotat, pastaj specat, tre ngjyrësh. Ta shopin tash të Florenti, Florenti, sa ti qëtë? Mjaltë në fillim, pastaj soja sosin, që mi fërgu pak, mas ne shtohet pula. Okay. Edhe kaq për fillim. Na e ndyra na i sam? Jo, për sa e pashun e jo, okay, vetëm zjarri duhet me qenë mesa. Po, po, po. Se mesator, po ajo okay. Kam zi shumë, për ta zbres minimum. Okej. Okay. Në këto momente deri sa, këndej po tunden vezët, atje po fërgohet mishi i pulës, ne, natyrisht, shkojmë me këshillat e Olës. Shikus në deruan në këto ditë të nxehta verore, sigurisht ju kishtë ardhë mirë një limonat e freskët nga limonat, por unë sot do t'ju flasë pak ma gjërësisht për limonin e gjelbërt, i cili nuk është i një, do me thotë, nuk i përket familjes të limonit të verë, do me thotë, është një loj i frytit tjetër i agrumeve dhe është shumë i shëndeshëm, po ashtu si limoni verë, por kjo ka një përparësi sepse ka ma shumë kalcium dhe vitamin C. Po ashtu është një limon i cili preferuhet të amarin personat të cilat duan të regulojnë tretjen, panandalojnë kapslëkën, po ashtu është i mirë për persona të cilat vun nga infekcione i kanaleve urinare dhe personat të cilat vuajnë nga mishi i dhomve. Dhe me thonë, këta persona është mirë të përgatisin këtë loj limonade ma shpesh. Si të përgatisni, sa duhet të veni sheqer, sa limon që të ketë efekti në saj, unë sot do t'ju tregoj. Prandaj, i meni 4 limonat e gjelbërt dhe i kuloni langun dhe
nuk du ta përdorni lëkurën, nuk keni nevojë, vetëm e kulloni langun e tyre. Pastaj, e merni 1 litër ujë të pishëm dhe i veni langun e 4 limonëve. Po ashtu, e veni gjysë gote sheqer. E përzini, e lani në frigorifer dhe mund ta merni si pije freskuese brenda ditës se cila ju freskon dhe po ashtu është shëndetshme. Dhe me thonë për personat të cilat duan të regulojnë tretjen, parandalojnë kapslëkin, për ata të cilat e kanë infekcion urinare dhe ata të cilat vuajnë nga dhimbja ose nga infekcion i mishit të dhave. Ishte kjo këshilla për sot, shikues të nderuar. Unë ju përshëndes dhe ju uroj gjithë të mirë. Okay, edhe për fund, e qumshin me dy vezë, me kovës edhe magdanoz për mi. Finale. Me lukë a donë, ajo? Po, dhe që jashtë prasë. Edhe ma mirë me lukë, që e mojë një farë e në këto. Okay, kjo jetë po, që tash kjo jetoni pa e përfundan, ta shojmë tash? Për mdu këtë ashtë e përfunduar, pulla ashtohet këtu të sosi, edhe pastaj sosi përdohet edhe për rizë, edhe për pullën, edhe kjo përfundoj. Gjithçka është. Kjo përfundoj. Receta e Florentit ka përfundu. Teriyaki sos edhe pomduket. O, harrova me agri pak. Po s'është problem se mirë po shijon shumë mirë. Shija është në rregull, a bën mi provune? Ku është emergjenca? Firmani emergjencën se Florenti për herë të parë ka bërë teriyakin këtu te na. Ose merr një copë pulës, po di çysh cila. Sosi mirë po tingëllon. Jo, me të ke funet. Mira. Mira të rrushëm është, nuk është shumë mirë, veç mira. Të marë për asysh që është tjera parë, pa e provu kur, të shojmë të ashtë edhe në mishin. Të marë për asysh që kur se ki bo, edhe ki ardhë mi gatu këtu, është perfekt. Super. Zemër, edhe bravo, se për ndryshe tjetër kush, kishtonë, së mu i vella me gatu, edhe veç diqka, na i vua, na i diqka, që, të dytë keni ardhë, bravo. Gjithka ku ka për herë parë Gjeta dhe pak si qumësht? Edhe jo, pa qumësht, qumësht e vishë dhe përpër, ta shvezën pak për fond. Me edhe një edhe një pamjet bukur ku të përfond. Shumë mira, e kena ndes furën po. Jo, jetoni s'po din. Jo, në thash nuk di gjithë shka po. Nuk di sene shumë të mëdhoj atu. Jo, këta nuk e kum di, sinqesh përthom njëra po. Unë i bëj sene të lepër shumë. Që bënë për 5 minuta. Po që edhe kjo e letë, edhe e bënë për 5 minuta. Qaqë letë ka t'inglu në durët e tuja sot? Sa që kjo është... Po, me hongre me kajtë, ka thonë Sevdaia. Edhe këto e ki bo me hongre me kajtë, hajde! Qishtë? 250. Po, 250 e ki. Kjo për 10 minuta është gati. 10 minuta. Shumë bukur. Edhe Florenti e përfundoj. Shishëm i kini bo, e hisë po ju besej që si kini bo ma heret të shpia. Në veç në foto e këm pa. Ti veç në foto e këm pa, ti motra ta nga të rikon. Shka me thonë se s'ma besojnë edhe është të po. Talem. Ti për mirë i kanë bo, po une gjithmon i qëndroj asaj thënjes që gjakovarët janë të lindur, ku me në i meshkuit gjakovar, janë të lindur për kuzhin, edhe gjdo njeri ty e për cilë nanën ose ty e për cilë babën, me ato tavat e mira që i ka Gjakova, është e pa mundur mës me dit me e ba me hangre, mës me i shku, kështu që me plotë e merit jetën. Falemderit. Falemderit, kjo është dhurata e Podravkës, falemderit shumë Florent, bravo. Për ndryshe tani, normalisht duhet t'a japim edhe dhuratën tjetër të diçka pëzirë. Ore, dhura jetën, kjo është për ty. Falemderit. Mëra brash, shame të shkru ty me
diçka nga zemra. Për yllin, shumë faleminderit që keni ardhur. Faleminderit. Shumë faleminderit që keni ardhur, ndërsa miq të nderuar, unë ju përshëndes edhe me një këngë të anës. You do, but you're doing well. I'm under your spell. I don't know what this is, but you got me good, just like you knew you would. You got me begging you for mercy. Why won't you release me? You got me begging you for mercy, yeah. Why won't you release me? Kafe, kafe. Atje poshtë. A qitu. Prince kafe qitu. Qitu, qitu. Së përshkoj poshtë. Ok. Deri sa na ti pim kafe tu ne lurë një pa getën sot, se getën se kemi një mpuq për getën. Edhe ti pim kafet me lurë një Rilindin, Milotin edhe krejtë rendë. Ju mi që të nderuar, shkoni në Facebook edhe shikoni se... Kë e kanë nominuar Jeton Borfi dhe Florenta Brashë.